Po, me sa milione. Edhe pse ti the se fushat janë shtuar ndjeshëm dhe ka një fokus gjithmonë në rritje në një sektor që po shihet edhe si mundësi edhe për mira vende pune. Pse jo, Turqia është fokusuar përmes kompanive të saj në tre fusha kryesore: prodhimi tankeve, i dronëve dhe avionëve luftarak, dhe kështu është ndryruar në një forcë globale, apo jo? Po, në fakt, edhe nga ana e punësimit, po edhe nga ana ekonomike, nëse shohim të ardhurat sot nga tregtia e armëve, është vitet e kaluara ishte 0.6%, kurse tashmë është 1.1%, edhe pse mund të jetë një shifër jo fort e madhe për një shtet të madh siç është Turqia. Kjo është shumë e rëndësishme, sepse si eksportues armëve është i 12-ti në rang botëror, por do të thënë kjo që jo i 12-ti nga totali i të gjitha armëve si qëtë, por me specifika, si që janë dronet bajraktar me armë ose pa armë, kë janë i 12-ti në rëndë nërkomtar. Dhe nëse e shofim nga shumë lojshmëria dhe nga shumë fabrika, duhet të nkjo që është familia bajraktar, sëtë për sëtë është shumë rëndësishme për të Turqinë, është po ashtu, edhe nga ana punësimit, edhe nga ana financa, edhe nga ana e prodhimit, është si që është familia Koç, apo familia Sabancik, janë familjet kryesore të Turqisë në ditët e sotshme, edhe pse Turqia është jo shumë e madhe në këtë, influenca e presidentit dhe qeverisë Erdoganit është shumë e rëndësishme. Ka influencë, por nëse mbetemi tek dronët, flasim për influencë të drejtë për drejtë dhe nga Erdogan përmes dhëndrit të tij. Apo është një biznes totalisht i shkëputur nga politika, ajo e dhëndrit me mbiemër bajraktar, një emër jo pak i njohur për shkak të dronëve të famshëm bajraktar, një biznes për të që duket se po funksionon mjaft mirë apo jo? Se ne kemi përmendur edhe në të shkuarën me idenë e zgjedhjeve lokale që do të mbahen në Turqi, a do të përfshihet apo jo, a mund të jetë pasues dhëndri i Erdoganit në pushtet, megjithatë duket se rrugën e ka zgjedhur dhe ka zgjedhur një biznes që po figuron goxha fitimprurës. Po, në fakt, duhet të nkërë që influenca Erdoganit është shumë rëndësishme. E curia e shpejt në investimet në këtë industri, duhet të nkërë qatës dhe kuptohet nga gjithë opinioni turkë, qofti majt i djatë pozita për opozit, që ka një mërit e veçante vetë presidenti Erdogan, për shkak që në 2008, në fakt, Turqia ka lënë në sistem presidencial, aty ju dha mundësia Erdogan që të vendosë çfarë të dojë vetë, sepse është vetëm me firmën e një presidenti dhe nuk është që du të mërën okejnë e parlamentet apo të ministrat e gjitha, është vetë tjesë dhe që një vendosë vetë. Dhe në këtë aspekt, Erdogani vetë si person, industrinë e armëve e shef si bebje e syrit për ekonominë turke, sepse ka të ardhura shumë, ka si që tha që të pak më për nga ana e investimi për nga anë të ardhura, dhe për këtë arsye normalisht ndikon edhe vetë familja tia që është dhëndri i Erdoganit, Selçuk Bajraktari, por Erdoganin në aspektin e saj duhet të thënë edhe këtë që nuk është se okej, në është nga bugjeti i fshehtë apo bugjeti i hapur mund të ndikoj më shumë në familjen e Selçuk të Bajraktarit, por gjithsesi Erdogani ka me vjetra firma shtetërore apo private që janë të fokusuar në industrinë e mbrojtjes dhe kanë prodhime që vite e vite me parë, jo vetëm vite edhe para se të vinte Erdogani në qytet, por sidomos në 2018 në mbrapa ku Erdogani u bë president i Turqisë, çdo gjë ka ndryshuar dhe çdo gjë ka qenë për të mirën e kësaj industrie, ku në fakt në asnjë mënyrë Erdogani, sidomos pas gjatë viteve të fundit që u bë president e Turqisë, asnjë lloj pengese nuk lejon që të kenë këtë lloj industrie, që nga zhvillimi, kërkimet, zhvillimet e provat teknike dhe të gjitha.